Pse i financojnë dhe i japin këto lloj postesh këtyre personave? Çfarë interesi kanë? Çfarë fitojnë me këtë? Pse i financon kush? Jo, pse po themi ja dalin që ti marrin këto lloj postesh? Çfarë fitojnë me këtë? Çfarë fitojnë duke u zgjedhur në krye të po themi komunitetit dhe mbi të gjitha, pse janë kaq shumë të interesuar të jenë ata drejtues? Atëherë, komuniteti musliman shqiptar është përsa i përket anës financiare, përsa i përket pronave që ka, është komuniteti, është pronari i dytë mbas shtetit shqiptar në Shqipëri, pra për pronat që ka. Këto prona janë coptuar, janë abuzuar, janë vjedhur në mënyrë sistematike. Pjesë e këtyre vjedhjeve janë edhe gyleniste dhe mafia gyleniste. Ata funksionojnë si një mafie dhe shfrytëzojnë për të gjithë ato të ardhurat ose të punësuarit që ka mjetet që ka komuniteti musliman, i shfrytëzojnë për të mjel, pra komuniteti musliman, pak fjalë, e shfrytëzojnë për ta mjel për organizatën e tyre. Ata në përmjet komunitetit musliman punësojnë njerës, japin roga dhe kryojnë pushtet. To janë arsyet. Pra bëhet e gjitha për përfitim financiar dhe pushteti. Kjo, ata që njohin këtë organizatë din shumë mirë sepse kjo organizatë në thel nuk ka fen, po ka politikën dhe pushtetin, por pushtetin e vetë ka. Shiko. A lidhet gjithë incidenti i ndodhur që jemi duke ndjekur në këto pamje me thirrjen e Erdoganit të bërë ndaj Ramës, largo gylenistët? Shiko, ne morëm vesh që Erdogan unë para 2-3 ditë që mora vesh që Rama do shkonte tek në Turqi të takonte Erdoganin. Ky ai lajmërimi për këtë gjë që do ndodhte, për këtë takimin që kishte miftiu të xhamia Dina Hoxha, kishte është bërë përpara 10 ose 15 ditësh. Pra nuk kanë asnjë lidhje me njëra tjetrën. Përveç asaj, askush nuk do që të ngatërrohet qoftë edhe politika, krahët politikë. Pse po e ka kaq të vështirë? Pse e ka kaq të vështirë qeveria shqiptare të përgjigjet? Edhe shqiptar para se me qenë musliman dhe jetojmë në këtë shtet dhe këta njerëz të kësaj politike, qoftë Rama, Berisha apo të tjerë, nuk kemi asnjë simpati dhe asnjë bashkëpunim, se pash edhe aludoj për bashkëpunim, sepse është turp të bashkëpunosh me këta njerëz që kanë shkatruar vendin, domethënë, këto 30 vjet dhe vazhdojnë e kanë bërë si vend pjellor për Evropën apo për shtetet e tjera, domethënë, vetëm njerëz që lindin dhe shkulen në Shqipëri. Asnjë lidhje s'ka me këtë pjesë. Të lutem, mund të më shpjegosh diçka? Pse këti interesit e Erdoganit për të larguar gylenistët po i rezulton kaq i vështirë si detyrë shtetit shqiptar? Ku qëndron e gjithë, po themi, forca e gylenistëve për të vijuar, për të qëndruar këtu dhe për ta pasur kaq të pamundur shtetit shqiptar për t'i dhënë një përgjigje konkrete Erdoganit në këtë rast? Fillimisht komuniteti musliman është një OJF me status të veçantë e cila nuk varet nga shteti shqiptar. Ajo varet nga votat e këshillit përgjithshëm, i cili është parlamenti i komunitetit musliman. Dhe në këtë këshillin e përgjithshëm gylenistët kanë futur njerëz të tyre në mënyrë të duke vjedhur sjelljet në mënyrë jo ligjore, jo të lishme, ilegjitime. Dhe ato në thelb do varet nga ata që do votojnë në këshillin e përgjithshëm komunitetit musliman. Organizata Gülen është një organizatë terroriste e shpallur në shumë vende dhe është në shqyrtim nga Evropa dhe nga Amerika në shqyrtim për çështjen e terrorizmit dhe është një organizatë e cila funksionon në mënyrë të çuditshme dhe është në një formë organizative kaq të ka një organizim shumë të fortë dhe shumë të mirë financuar dhe normal ata nuk janë lehtë për të hequr. Kjo është një pika e parë. Pika e dytë është që Rama e përdor këtë për bargain chips, për mjet pazari, për të përfituar të ardhurat nga shteti turk, siç përfiton spitalin apo spitalin e Fierit apo shtëpitë e ndërtuara në Laç apo investime të tjera në
në të ndryshme në polici e tjera tjera. Pra, është thjesht në mënyrë përfitimi dhe Rama asë që intereson kjo pun që të zgjidhet përfundimisht, por ka një interes që kjo pun të zgjasi dhe të marri gjithmonë nga pak.